Në Universitetin Shtetëror të Tetovës, soleminisht u nënshkruajt marrëveshje bashkëpunimi midis dy universiteteve, Northern Illinois nga Chicagoja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Universiteti Shtetëror të Tetovës. Marrëveshja në fjalë është firmosur nga rektori i Universitetit Shtetëror të Tetovës, profesor dr. Vullnet Ameti, dhe zëvendës presidenti për marrëdhënien ndërkombëtare i Universitetit Northern Illinois, dr. Paul Prabhakir. Rektori USHT-s teksoi se marrëveshja parashef që të realizohen disa pika mjaft të rëndësishme në mesin e të cilave edhe hapja një qendre për menaxhim me kriza në pjesën e Ballkanit. Sot Universiteti Shtetëror i Tetovës në shkrujti marveshen e bashkëpunimit me Universitetin North Illinois nga Chicagoja, kështu që Universitetit dal nga dal e zhvillon ritmin e bashkëpunimit me Universitetet ndërkombëtare dhe Universitetet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo marveshje realizon dhe ka përmbledh në programin e saj shumë pika në të mirën e institucioneve, faktikisht në të mirën e të dy institucione, ku në përmbajtjen e kësaj marveshje do të realizohet këmbimi studentëve dhe hapje në një qendër për menaxhimin e krizave në pjesën e Ballkanit. Kështu që Universiteti jon do të vazhdojë edhe në të ardhmen me bashkëpunimin me të gjitha institucionet ndërkombëtare nga Europa dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe dal nga dal do të angren vetarësimin siperor në një cilësi dhe një vlerë më të madhe kombëtare dhe vlerë më të madhe institucionale. Ndërsa përfaqësuesi i Universitetit Northern Illinois, dr. Paul Prabhakir, theksoi se USHT-ja është universiteti i parë në rajonin e Ballkanit që nënshkruan marrëveshje bashkëpunimi me universitetin e tyre. We have a number of significant initiatives in this partnership that we will be discussing. Kemi do thot pika të rëndësishme që i kemi diskutuar do thot në këtë marrëveshje. And my sincere hope is that it will affect your faculty, it will affect your students and the community. Edhe dëshira jo, do thotë ime personale është që të mund të nxisim partneritetin midis fakulteteve, po ashtu edhe këmbimin midis studentëve të dy universiteteve. This is an amazing place and I'm very sure that Northern Illinois University has found a permanent partner in this part of the world. Ky është një vend i mrekullueshëm dhe jam shumë i sigurt që Universiteti Northern Illinois ka gjetë një partneritet të përhershëm këtu në Tetovë. Një partner të përhershëm. I wish to express my appreciation for allowing us to be a part of this growth in this community. Edhe më lejoni që të shpreh falënderimet tona për qenë pjesë do thot në këtë rritje të komunitetit të Tetovës dhe më gjerë këtu në Republikën e Maqedonisë. Njëherit në këtë marrëveshje të dy institucione dëshirojnë që t'i forcojnë lidhjet shkencore dhe të promovojnë një bashkëpunim më të ngushtë akademik.